Të kërkosh mirësi. Afijet në fjalor do të thot shëndet, paqe, mirësi. Pejgamberi thot, kërkoni nga Allahu falje dhe mirësi, sepse pas besimit të vërtet, asgjë tjetër nuk është më e vlefshme se shëndeti e mirësia. Imam Shibli thot, mirësia e ruan fen nga risit, veprën nga fatkeqësit, nefsin nga epshet, zemrën nga gjërat e kota dhe të pakuptimta. Kanë pyetur Hazreti Hatemi e Samin, çfarë kërkon për veten tënde? Ai u përgjigj, për vete kërkoj vetëm mirësi, nga mëngjesi deri në darkë. Kur i than, ti a nuk je gjithë jetën në mirësi? Ai tha, unë jam në mirësi, atë ditë që nuk kam kundërshtuar asnjëherë Zotin e Madh. Tregohet që një person i njohur me novkën Hamal Omeri bënte dua gjithmonë kështu: O Allah, më jep mirësi. Njerëzit kur e dëgjonin duke bërë dua kështu, e pyesnin për urtësinë e kësaj duaje dhe ai përgjigjet në këtë mënyrë: Puna e parë që kam bërë ka qenë Hamal. Një ditë para mbajta në korrez një peshë të rënd mielli. Gjatë rrugës e ula ngarkesën për të pushuar dhe aty thash: O Zoti im, nëse më jap çdo ditë 2 bukë gruri pa u lodhur, me këto do mjaftohem. Nuk do kërkoj asgjë tjetër. Në këtë moment, pash që 2 persona po grindeshin. Shkova me vrap pranë tyre për t'i pajtuar. Njëri nga ata, me diçka të fortë në dorë, duke dashur ta godas tjetrin, më goditi mua në kokë. Nga koka ime filloi të rrjedh gjak. Në këtë moment, erdhën ushtarët e sultanit dhe i marrin të 2 me vete. Kur më pan mua me gjak në kokë, kujtuan se edhe unë isha përzier në grindje, e kështu më marrën edhe mua bashkë me ta e na burgasën. Për një kohë të gjatë shndrova në burg. Aty na jepnin vetëm 2 bukë gruri në ditë. Një natë në ëndër dëgjova një zë duke më thënë: Ti kërkove 2 bukë në ditë, pa u lodhur, e nuk kërkove mirësi. Ty të është dhënë pikërisht ajo që kërkove e asgjë tjetër më shumë. U zgjova menjëherë dhe fillova të kërkoj mirësi dhe asgjë tjetër. Pas një kohe të shkurtër, erdhi një roje burgu, hapi dyert e burgut dhe thirrri: Kush është Hamal Omeri? Dola me vrap dhe shkova pranë tij. Aty më liruan që nga ajo ditë nuk kërkoj asgjë tjetër vetëm mirësi.